Mirë, atëherë përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur në këtë takim sotëm në kuadër të organizimit të një jave maraton prezantimesh të lëndëve dhe të moduleve të dy drejtimeve mësimore, ekonomi biznes dhe hoteleri turizëm. Kemi nisur që dje, në fakt që në orën 8 mëngjesit edhe dje dhe do të vazhdojmë për 5 ditë rresht nga ora 8 deri rreth orës 2 apo 3 në varësi të drejtimeve për një prezantim mjaft të ngjeshur, por mendoj shumë të frytshëm dhe shumë të nevojshëm të gjitha lëndëve të vendosura në Mësovet për dy drejtimet që citova më sipër, pra hoteleri, turizëm dhe ekonomi biznes. Në fakt, është shumë e rëndësishme të bëhet me dije, të trumbetohet, do të thoja unë, ekzistenca tashmë e lëndëve në platformë për këto dy drejtime. Bëhet fjalë për plot 68 lëndë apo module, të cilat përmbushin, besoj, mjaft mirë nevojën për materiale mësimore digjitale si për mësuesit, të cilët mund të shfrytëzojnë ato dhe në kuadër të orës mësimore, natyrisht për nxënësit, të cilët le të themi shpeshherë kanë vuajtur mungesën e këtyre materialeve dhe mund të shfrytëzojnë ato dhe si pjesë të procesit mësimor në klasë, po ashtu edhe për të udhëhequr, drejtuar punën e tyre të pavarur në kushtet e shtëpisë apo në ambiente të tjera përtej institucionit arsimor. Është një punë intensive që qëndron pas gjithë kësaj. Ka filluar prej mbi 2 vitesh, por është intensifikuar edhe më shumë përgjatë vitit të fundit për të ardhur në një fond mjaft të pasur materialesh mësimore, gjithnjë me qëllimin për të realizuar materiale sa më interaktive, sa më tërheqëse, sa më gjithëpërfshirëse dhe sa më të lehta për të shfrytzuar dhe për të përthitur si në aspektin e njohurive, ashtu dhe të aftësive që fitohen nëpërmjet tyre nga ana pikërisht e nxënësve. Por në të njëjtën kohë natyrisht që janë materiale që ndihmojnë shumë edhe vetë mësuesit e lëndës apo moduleve, duke qenë se mundsojnë dhe aplikimin e modeleve të ndryshme të mësimit të kombinuar si një ndërthurje e dy tipeve të veprimtarive, pra nga njëra anë veprimtari tradicionale ball për ball, dhe nga ana tjetër veprimtarit online, të cilat kryen pikërisht nëpërmjet elementeve apo rubrikave të ndryshme të paraqitura në platformë sipas moduleve apo lëndëve përkatëse. Unë do të ndaja me ju ekranin për një prezantim të shkurtër qoftë objektivave të këtij takimi, po ashtu edhe të ecurisë apo procesit që është ndjekur për realizimin e materialeve mësimore, si dhe strukturën e zbatuar përgjatë përpilimit të tyre. Siç po thoja që në fillim, objektivi i parë natyrisht ka të bëjë me informimin, me vënien në dieni mbi disponibilitetin e këtyre materialeve mësimore të lëndëve dhe të moduleve të dy drejtimeve, pra ekonomi biznes dhe hoteleri turizëm në platformën mësimore digjitale Mësovet. Nga ana tjetër gjithashtu do donim të përfitonim nga rasti për të krijuar një lloj sensi më të lartë ndërgjegjësimi mbi avantazhet, përfitimet dhe facilitetet që krijohen për si për mësuesit, si për nxënësit, pikërisht nëpërmjet shfrytëzimit të këtyre materialeve mësimore në kuadër të orës mësimore, por dhe të punës pavarur të nxënëse. Nga ana tjetër, siç e përmenda pak më përpara, nuk do të kishte sens që një platformë e tillë me që mundson kaq shumë interaktivitet në kuadër të materialeve mësimore, të mbetej thjesht në nivelin e një
depozite, në thonë se, materiale, është mësimore, por naturisht është një platform e cila, qoftë në mënyrën se si është strukturuar, ashtu dhe në mundësit që i jep për pasurimin e materialeve mësimore digitale, për interaktivitetin e tyre dhe aq tërheqëse sa mund të bëhen ato nëpërmjet vizualizimeve, nëpërmjet përfshirjes për atë imazheve të videove të ndryshme, nëpërmjet rubrikave me natyrë ushtrimesh, kuicesh e të tjerë, të gjitha këto pra në paketë mund të nxisin mjaft mirë aplikimin e mësimit të kombinuar si një nga format më efikase të zhvillimit të mësimit, pra të zhvillimit të procesit mësimor. Është po aq me interes të kuptojmë pak se si ku konsiston rrugtimi, le të themi, i një materiali mësimor digital. Pra natyrisht ka filluar që nga konceptimi i materialit mësimor përpara se ai të kalonte në një version digital, pra përpara se të kalonte në platformën mësove deri në pikën ku ne jemi sot, siç e tham, vetëm në dy drejtime ne kemi plot 68 lëndë të module. Fillimisht puna ka nisur me trajnimin e vazhdueshëm të një grupi mësuesish, të cilët do të bëheshin pjesë e hartimit të materialeve mësimore për version digital më pas. Në disa raste lëndët mund të kenë patur vetëm një mësues hartues, në raste të tjera mund të kenë patur dy apo tre, ku secili mësues ka bashkëpunuar me pjesëtarët e grupit e ka zhvilluar një lloj procesi peer review, le të themi, për të mundësuar krijimin e materialeve mësimore digitale, sa më cilësore dhe sa më efektive, por natyrisht dhe të sakta nga ana përmbajtësore dhe konceptuale. Edhe në rastin kur ka qenë një mësues i vetëm, është bërë i mundur qarkullimi i materialit edhe me mësues të tjerë dhe natyrisht gjithçka ka kaluar në përfiltrat e ekspertizës pedagogjike. Katër ekspertë pedagogjik kanë punuar ngushtë me grupin e mësuesve, në disa raste kanë qenë dhe ekspertë i jashtëm, për të garantuar cilësinë e këtyre materialeve. Natyrisht, pas reflektimit të sugjerimeve të mësuesve brenda grupeve dhe pas reflektimit të sugjerimeve dhe rekomandimeve të ekspertit pedagogjik që kanë ndjekur një lëndë përkatëse, është arritur, le të themi, për të mos u zgjatur shumë, në validimin e një versioni final të materialit mësimor para procesit, para se të kalonte në digitalizim. Pra, më pas ka nisur digitalizimi i materialit mësimor në ndërveprim të vazhdueshëm dhe në mbikëqyrjen e vazhdueshme edhe të mësuesit hartues të materialit, është rishikuar disa herë, janë bërë përmirësime, janë parë mundësit se si mund të shndrohet në një material sa më interaktiv, derisa tërësia e ekspertëve të digitalizimit, le të themi ka thënë fjalën e fundit, ka ndezur, po them, dritën jeshile për validimin dhe për bërjen aktive të materialit në platformë. Tashmë, siç e thash, kemi plot 68 lëndë, të gjitha që do të prezantohen përgjatë kësaj jave në dy drejtimet ekonomi dhe biznes dhe hoteleri turizëm dhe ideja është që puna jonë dhe misioni yni të gjithve ne të mos ndalet këtu për të vazhdoj në të mirë të përditësimit dhe të përmirësimit të vazhdueshëm pikërisht të materialeve mësimore digitale. Pra vërtet ato janë në platformë, vërtet janë brenda të gjitha parametrave, si nga pikpamja shkencore, si nga ana e përmbajtjes, ashtu edhe e formës në cilën lëvrohen ato. Dhe vendosjes së nxënësit në qendër të procesit mësimor dhe të edhe ndërveprimit gjithashtu, por nga ana tjetër janë materiale të cilat si çdo produkt tjetër mësimor, aq më tepër nëse marrim parasysh ritmet me të cilat zhvillohen në shkenca apo disiplina të ndryshme, fusha të ndryshme, do duan gjithmonë përditësim dhe do duan gjithmonë përmirësim për të ardhur në një formë sa më të përshtatshme dhe sa më efektive kundrejt nxënësve dhe sa më lehtësuese njëkohësisht të rolit të mësuesit përgjatë procesit mësimor. Në pjesën më të madhe të rasteve, kryesisht tek lëndët faktikisht e digitalizuara, është ndjekur një strukturë e caktuar e cila është struktura më e padhon. Mendoj që është me interes të ndalemi shumë shkurt për të kuptuar pak se si është konceptuar ky material mësimor. Dua të them paraprakisht që secili mësues e ka përshtatur dhe në mënyrën e tij. Pra, është njohur me skemën MAIPA dhe duke
undikuar edhe nga vetë natyra e lëndës, nga konteksti pra kurikular apo lëndor, dhe vetë nga perceptimet e ti apo mendimi që ai ka mbi mënyrën se si duhet zhvilluar një lëndë apo si duhet trajtuar materiali mësimor, ka mundur të përshtasë dhe strukturën MAIPA. Ku konsiston pikërisht struktura MAIPA për hartimin e materialeve mësimore digjitale? Ideja është për të nisur me një element mirë se ardhës, që mund tjetë një ngacmim ose një motivim i parë, apo një thyerje akulli mes mësuesit dhe nxënësit, apo mes raportimit që krijohet mes nxënësit dhe platformës, është një element pra kryesisht ngacmues apo motivues, vazhdohet me aktivizimin e njohurive ekzistuese për të bërë një lidhje të natyrshme mes atyre njohurive të marra në tema të mëparshme apo të fituara në nivele të mëparshme, vitet mëparshme, me ato të cilat do të merren si njohuri apo aftësi të reja. Vijohet me informimin, me përpunimin dhe me transferimin. Pra, këtu gjendemi pikërisht në atë që mund ta quajmë si trup i materialit mësimor, këtu njohurit janë të reja, informacioni është pak më i ngjeshur, përpunohet gradualisht nga ana e mësuesit dhe transferohet ndoshta në formën e një detyre për shembull, apo të një mini projekti. Dhe së fundmi edhe rubrika e analizës ku mund të përdoren raste të ndryshme studimi, mund të përdoren ushtrime apo kuice, pyetje të shkurtra në fund të orës së mësimit, dhe nëse ne shikojmë edhe një herë rubrikën, strukturën MAIPA sipas çdo rubrike, mënyra se si është hartuar materiali mësimor në platformë duke ndjekur këtë strukturë mundson dhe realizimin e orës mbi bazën e këtyre veprimtarive apo këtyre rubrikave, secila me specifikat e saj. Unë te këto pika do doja të ndalesha. Besoj tani mund të kalojmë tek prezantimi i lëndës materiali, po. I modulit, më fal. Po, faleminderit. Po i bëj share, ti hedhim një sy se si duket materiali. Atëherë, veprime financiare në ndërmarrjen turistike 13 ka 7 RM. Ka 8 RM, më falni. Të gjitha rezultatet mësimore, temat që janë përfshirë në këtë modul, çështjet, kompetencat apo objektivat mësimor janë në përputhje me skelet kurrikulën. Edhe mënyra se si janë ndarë brenda në platformë është në atë lloj mënyre, RM-t, çështjet të strukturuara më vete, mënyra se si mësuesi hartuese e ka konceptuar është me informacion të shkurtër, të shënuar falli pak se kisha një problem. Të shënuar me bold apo me skema të caktuara, siç mund ta shohim, për të kaluar nga një faqe në tjetrën mjafton të klikojmë mbi këtë shigjetën këtu dhe do shohim që informacioni është gjithmonë i shkurtër, i shoqëruar me foto apo me video, gjithmonë në fund të RM-s kemi një detyrë të caktuar, të cilën nxënësit mund ta ngarkojnë dhe në formën e një PowerPointi apo në formën e një Wordi mund të shkruajnë direkt në platformë. Dhe për vlerësimin më pas, shkojmë pasi kemi bërë vlerësimin e detyrën përkatëse për ta dokumentuar atë dhe për ta shkarkuar në formën e një materiali Exceli dhe për ta pasur për gjithë semestrin, mjafto të shkojmë tek vlerësimet. Materiali është, si që thash, qëllimi materialeve të moduleve, pa tjetër, modulet kanë për qëllim që të bëhen në biznes, por në raste të veçanta, është mirë që të kemi një depo me materiale, si që është edhe ky modul, të kemi për t'i përdorur në klasë apo në shtëpi. Ne jemi duke punuar për krijimin e aplikacionit që kemi arritur ta krijojmë në fakt të platformës Mësovet. Dhe materialet mund të aksesohen në çdo moment.
Në përmjet telefonit, në përmjet kompjuterit, përdorimi platformës shumë fleksibël, mund të përdoret në klasë, apo në shpi. Kështu që... Po, Irena, unë do doja të theksoja pikërisht të rimerja pikën të ndetë partë të diskutimit dhe të prezentimit të lëndës, që ka të bëjë konkretisht me përputhjen e materialit mësimor në kuadrë të këti moduli me kurrikulën. Është shumë lehtësuese si për mësuesin, ashtu edhe për nxënësin, që i tërë materiali mësimor digital i paraqitur në platformë në kushtet kur ne mund të paramendojmë se nxënësi mund ta shfrytëzojë edhe në mënyrë të pavarur, të ndjek pikërisht kurrikulën. Pra secilin rezultat mësimor dhe me sa kam parë në brëndësi, jo vetëm të këtij moduli, po edhe të moduleve të tjera, janë respektuar me radhë edhe kriteret e vlerësimit të cilat inkuadrohen në secilin rezultat mësimor. Dhe kështu dhe nxënësi ndjen dhe kupton dhe është i ndërgjegjshëm për çdo njohuri të re të fituar, për çdo aftësi apo për çdo kompetencë të cilën e konsolidon më tej nëpërmjet asaj që paraqitet në platformë. Dhe është shumë e vërtetë që praktikisht në të gjitha modulet është ndjekur një logjikë e tillë facilituese për të dy aktorët, le të themi, dhe për mësuesit edhe për nxënësit. Gjithashtu doja të shtoja faktin që ndoshta tashmë më shumë se kur ne kuptojmë nevojën e një backupi materialesh, ndërkohë që modulet vërtet ne do duhej idealisht ti realizonin pranë kompanive apo bizneseve, pse jo të mos kemi një opsion të dytë, një opsion paralel i cili na vjen në ndihmë në kushtet e pamundësisë realizimit të këtyre moduleve në këto biznese apo në këto veprimtari, apo dhe në raste kur një nxënës mund të mungoj në një ditë në biznes, sërish ai nuk e humb tërsinë e informacionit dhe të njohurive dhe të aftësive që supozohet të marrë, dhe natyrisht përforcohen këto njohuri dhe aftësi duke punuar edhe në mënyrë të pavarur. Unë mendoj që platforma është shumë vetë shpjeguese, është shumë e thjeshtë për të përdorur, nuk është e nevojshme të kesh aftësi digitale marramendse për të mund të kuptuar logjikën që qëndron pas mënyrës së strukturimit dhe të organizimit të këtyre materialeve mësimore, qoftë në kuadër të lëndëve, për ta përgjigjësuar më shumë, qoftë në kuadër të këtyre moduleve të organizuara sipas rezultateve mësimore përkatëse. Në të njëjtën kohë do doja të shtoja mundësitë që jep edhe në aspektin e vlerësimit, pra platforma është shumë fleksibël edhe në drejtim të formave të ndryshme të vlerësimit. Mundson nga një ran pa diskutim vlerësimin nga mësuesi kundrejt nxënësit, ka mundësi edhe për vlerësim mes nxënësve, mes njëri tjetrit, dhe kjo mund të realizohet fare mirë dhe nëpërmjet një forumi të thjeshtë diskutimi apo duke qarkulluar detyra apo ushtrime të ndryshme, dhe natyrisht gjatë gjithë kohës, sidomos në rastet kur nxënësi punon në mënyrë të pavarur, dhe për mendimin tim kjo është shumë e rëndësishme të nxitet, dhe stimulohet, nxënësi realizon dhe një lloj vetë vlerësimi, pra kupton nivelin ku ndodhet, kupton progresin që ka bërë, kupton njëkohësisht dhe mangësitë e tij dhe ku është e nevojshme të përqendrohet për të përmirësuar ato pika jo fort, pra pikat e dobta të tij. Shumë faleminderit Elira, jam po e kaloj. Po, njihemi ndërkohë dhe me përbajtje. Irena, mund të ndalosh, ishte një moment më parë një aktivitet me hotspot, dhe besoj që është interesante për të shpjeguar pak edhe për të kuptuar avantazhet e ti. Këmë e mund të ishte. Nëse nuk ka problem, thjesht për ta prezantuar pak si mundësi të shfrytëzimit platformës për një veprimtari të caktuar. Siç e tha edhe Irena që në fillim, shikojmë mënyrën se si janë organizuar materialet, faktin që tentohet gjithmonë drejt teksteve më të shkurtra që janë më të përfitshme nga ana e nxënësve. Ja këtu kemi edhe hotspotin. Pra mjafton Irena të klikohet
tek në këtë rast tek ikonat e vogla, në këtë rast pikë çuditësh për të njohur me përmbajtjen konkretisht të kësaj pjese të modulit. Është shumë interesante dhe shumë interaktive. Pra, në që se unë do të avia vete në pozitën e një nxënësi që punon nga shtëpia në përmjet platformës, nuk do më dukej vetja si kur jam në pozita tërsisht pasive, pra vetëm shoh ose lexoj çfarë më shfaqet në ekran, por edhe ndërveproj me platformën, pra është e nevojshme të klikoj, të zbuloj dhe kjo ngjall kuriozitetin, ngjall interesin e nxënësve dhe rrit edhe shkallën e përqendrimit të tij besoj. Ok. Mirë, nuk e di nëse e kaptushëm. Ka ndonjë një pyetje ose ndonjë diskutim për të bërë, ne shikojmë që kemi edhe një mësuese besoj, Viola, Thoma. Viola nuk e kemi mësuese, Viola ne kemi... e kemi... Mirë më njësë. Mirë më njësë, Viola, si s'po të Nuk e si. E kemi, e kemi. Pos... e kemi. Atëre, një nga drejtuesit e programit bëri një share të gjithë dokumentit, të gjithë këtyre prezantimeve që do të ndodhin gjatë gjithë javës tek një nga grupet e konsulenteve dhe mua më duk shumë interesante që të futesha dhe të ndishja dhe të shikoja dhe wow, është bërë një punë kaq e madhe, bravo, realisht. Ne nuk kemi akses në platformë, nuk kemi nga të dim, sepse nuk kemi një student, por ej, si mund të marrim pjesë në këtë platformë në tjerët, realisht. Është një informacion shumë i mirë, shumë i strukturuar. Më kujton ato kurset që ne kemi bërë jashtë, ose nuk e di. Është shumë shumë mirë. Nuk di, jam pa fjalë, domethënë. Unë do kisha dëshirë që të mund të regjistrohesh. U besoj mund të regjistrohesh pa problem, apo jo Iren, si Iren është më. Ne duhet të konsulenti ajo pa tjetër. Më shumë So, okay, bravo, bravo, komplimente. Faleminderit, Viola. Në fakt un nuk e di, kam dëshirë ta theksoj në praktikisht në çdo takim, të paktën në ato që marr pjesë edhe vetë, që është vërtet është bërë një punë shumë e madhe dhe nga vajzat, nga mësuesit nuk diskutohet, por dhe nga vajzat e digitalizimit, pjesë e ekipit të cilit është edhe Irena, me shumë durim, me shumë mundim, me shumë përkushtim. Dhe duke i shtuar vlerë, do thoja, ona duke valorizuar produkti, në janë marrë gjatë gjithë kohës në ndërveprim vazhdueshëm me edhe me mësuesit për të nxjerrë një produkt final digital të kësaj forme dhe të këtij niveli. Kështu që komplimente. Yes. Okay, at here. Unë them William. Besoj mund ta mbyllim për deri sa nuk kemi ndonjë diskutim. Pikat kryesore pak a shumë u prekën, do jetë disponibël dhe regjistrimi në mënyrë që dhe mësues të tjerë të cilët e patën pa mundur të na bashkohen në këtë takim të mund ta ndjekin në vijim në një moment përshtatshëm për ta. Shumë faleminderit. Ja, shumë faleminderit. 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 Mirë, pa. Tam Gjela. Pa, shumë sukses të gjitha.